Dor, dhe me apo pa faj, nuk du t'a jap unë sot verdiktin a ka faj, a s'ka faj, a është ky kriminel, a s'është kriminel. Unë mendoj, por a keni dyshime për unë mendoj që ambasadorit Berisha i është lëndu kredibiliteti për të përfaqësu shtetin e Kosovës. Çdo minut që Zoti Berisha vazhdon me qëndru si ambasador, është shkon dam të Kosovës, i fakturohet dam Kosovës dhe unë, po tisha në vendin ambasadorit. Unë vetë kisha kërku me thonë, lirëm nga detyra dhe i sa, ta pastroj figurën time dhe ta dëshmoj që jam i pafajshëm nëse është i pafajshëm ose të kundërt. Po edhe nëse kisha me qenë kryeminist i vendit, po edhe presidentet që e mbron ambasador, unë automatikisht do ta kisha liru ambasadorin Berisha prej detyres, sepse kjo është hapi parë, mas gjitha tyre fjalëve që kanë dalë, s'po du me thonë as vërtet, as pa vërtet, se nuk jam unë ajo që i vërtetoj faktet. Është dikush tjetër, janë institucionet tjera që thonë fjalën e fundit. Po vetë mënyra se si është trajtu problemi ambasadorit Berisha, unë konsideroj që çdo minut që ky vazhdon me qëndru në kryet e detyre si ambasador, shko në dam të shtetit Kosovës. Kosova ka nevoj për një diplomaci të qëndrushme edhe kredibile. Për momentin, me këtë qardje, them, ambasadori Berisha nuk është kredibil për ta përfacu shtetin e Kosovës. Vetëm që i ka vazhduar të ketë disa aktivitete, takime. Pa i tani, unë s'besoj që shkon në shteti Nikoqir me arrestu ambasadorin atje. Për derisa nuk i është shkput kontrata, për derisa nuk i është dërgu thjesht, nuk është tërhik nga presidentja, nga shteti Kosovës, këtë vazhdan me qëndru atje. Por po thonë që i besojnë deklarimit ti, që nuk është të fshirë në këtë aferë, në këtë skandal financiar. Po i tani, disa gjana mund dhe të besohen dhe të shkojnë dhe me mirëbesim, por qështjet e tila nuk du t'i lihen mirëbesimit. Ata kanë ditë të ngrejnë akuza e akta akuza e të bojnë propagandë për njerës, që nuk kanë pas fare asë një dëshmi, asë dëshmin më të vogël, kanë shkatru figura publike, kanë denigru me familje, me fare, me fis, për kur gjohiq, për absolut, që kanë dorë në gjitha proceset e pafajshme. Ndërsa sët, qohë një zëri, presidenti, kryeministri, deputetet, ministrat dhe mbrojnë një ambasadori cili pretendohet që e ka këto vepra, për mua është e pa kuptim, thjesht, është e pa kuptim. Dhe kjo, mas shumë t'i ka me i bodam vetë, edhe Vjosa Osmanit, edhe Albin Kurtit,